Mirë, kemi mbritur këtu në studio dashumiqi, jemi ende në pjesën e dytë të programit Mirëmëngjes Shqipëri. Ora shënon 7:21 minuta dhe tashmë do të fokusohemi pak tek institucionet arsimore, ku duket sikur etika e veshjes është kthyer në një problem kohët e fundit. Do të jemi sot në studio me mësuesen Valbona Imeri për të folur pikërisht për këtë temë. I themi mirëmëngjes së bashku. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirë se gjeta. Sigurisht që teksa flasim për strukturat arsimore, interesi, fokusi, vëmendja është shumë i lartë tashmë tepër nëse duam për mirësim të strukturës arsimore. Pjesë e cilës është edhe etika e veshjes nxënësve, por pse sillet në vëmendje në fund të vitit shkollor? U soll në këtë moment në vëmendje sepse është momenti kur temperaturat janë ngritur edhe fëmijët apo dhe të themi të rinjt kanë tendencën që të zhvishen në këtë moment për shkak të temperaturave. Kështu që ata, le themi, kanë tendencë që të vinë në shkollë me veshje që ndonjëherë janë të papërshtatshme, janë provokuese, dhe të tillë, si të tilla janë mund të krijojnë situata të pakëndshme brenda në shkollë. Zonja Imeri, cili është kodi i veshjes për një nxënës të ciklit të ulët apo edhe të gjimnazeve? Për të kuptuar më shumë pastaj se si duhet ta fokusojmë pak problematikën. Atëherë, ne jemi të lirë që brenda shkollës të miratojmë në rregulloren e saj të brendshme veshjen e duhur, që institucioni e le themi më pas e ka të detyrueshëm. Në shkollën tonë ne nuk kemi një uniform të caktuar, kështu e kemi vendosur që të jetë, por ama kemi përcaktuar se si duhet të jetë veshja e nxënësve. Për shembull, nuk lejohen veshje të transparente, nuk lejohen veshje të tilla që të ekspozojnë pjesët e trupit, nuk lejohen pantallona të shkëra të trupit, pjesët e ndryshme. Për shembull, pjesët e trupit quhet edhe krahët. Atëre, jo, është deri në çfarë masë deri në çfarë lejohet ky ekspozim? Në masën kur le themi që janë provokuese. Pra dekolte, dekolte apo bluza me ripa për vajzat apo pantallonat shumë të shkurtra apo me barkun jashtë. Këto lloj veshjesh nuk lejohen. Dhe nuk lejohen gjithashtu mbajtja e kapeles në orët të mësimit apo në ambientet e shkollës apo të syzeve. Këto aksesorët zbukurues të rinj. Aksesorët zbukurues të tilla, edhe këto nuk lejohen. Bijuterit? Dhe bijuterit jo, nuk lejohen as ato. Dhe sa zbatohet, ose sa munden të gjenë zbatim këto regula tek nxënësit? Atëherë, në ditët e para që filluan në ngritë këto temperaturat, nxënësit patën me njëherë tendencën që të vinë në shkollë me pantalona shumë të shkurtra, apo vajzat me fundet të shkurtra. Gjë që nuk lejohet. Dhe me njëherë, drejtoria e shkollës e patën e vëshme që ta rikujtonte edhe njëherë etikën e veshjes brenda në shkollë, kodin e saj, do të thënë që është miratuar nga Këshilli i Prindërve. Tani, kur thoni që nuk lejohet, në momentin që është vënë një rregull, qoftë i shkruar apo i pashkruar, do të thotë që nëse një nxënës e thyen këtë kod etike dhe kodin e veshjes, i bie që të mos ta frekuentojë atë ditë orën e mësimit dhe të dalë jashtë nga klasa apo. Në fakt, neve kemi marrë masat që mos të arrijë puna deri këtu. Do të thonë, paralajmërojmë prindit, i rikujtojmë atyre kodin e veshjes, i rikujtojmë atyre rregulloren në shkollës, dhe kështu që kemi qenë le të themi të sigurt që do zbatohet, sepse nuk është se shfaqim sjellje të tilla që pasi ne rikujtojmë rregulloren në shkollës, dhe shfaqur le të themi ditë e para tendenca, më pas ne menjëherë shohim që fëmijët reagojnë, nuk është se kemi pasur probleme të tilla, domethënë që fëmijët jo, nuk e pranojnë një gjë të tillë. Megjithatë ka një rol të veçantë edhe prindi në këtë situatë apo jo? Si ka shënë ai? Pa tjetër që prindi ka një rol të caktuar. Më përpara, le të themi, kur ne kishim të detyrueshme veshjen e një lloj uniforme, le të themi, në shkollë, ka qenë shumë e vështirë që të vinin fëmijët me këtë uniform në shkollë. Për shkak të pamundësive të ndryshme. Për shkak të pamundësive të ndryshme. Për shembull, në dimër, mbajtja e një këmishe të bardhë, si për veshjeve të trasha të dimrit, ishte shumë e bezishme, e pakëndshme, dhe fëmijët e shmangnin.
Ndërsa, kur vinte vera, duhen shumë bluzat bardha, le themi për dit, prinder të pamundur, le themi që të rinë bas fëmive duke i plotësuar këtë kusht, dhe ishte shpesher e pakëndshme të shikoje që kjo gjë nuk zbatoj. Tashmë që neve kemi shmangur të dhe kemi vendosur disa kriteret të tjera, është shumë, shumë mirë, dhe nuk është aq e vështirë për të zbatuar. E kuptoj, po si është roli ose marrëdhënia e prind fëmijë në këtë rast? Çdo prind kam përshtypjen është koshien kur fëmia del për në shkollë dhe patjetër që bën një kontroll të fëmijës se si do të vishet. Nëse ti je një prind i përgjegjshëm dhe shikon fëmijën që po shkon me pantallona të shkurtra, sigurisht që problematika nuk duhet të arrijë deri në dyert të shkollës, duhet të privohet pa dalë nga dera e shtëpisë. Ka probleme në përse e përket i raport? Po, ideja është tu që, për derisa u shfaqë në ditët e para, do me thëmë prindit nuk janë të vendishëm për rëndësinë e këtyre rregullave. Dhe ata e kanë lejuar fëmijët e tyre që të vinë në shkollë në atë lloj mënyre. Pastaj ne u detyruam që të ndërhynin në mënyrë që kjo gjë mos të bëhet ditët në vijim. A komunikoni ju me prindit, mbani raporte qoftë telefonike apo qoftë nëpërmjet emailëve për mbarvajtjen e fëmijëve? Ne kemi grupet në WhatsApp me prindrit, dhe ato funksionojnë shumë mirë. I kemi të detyrueshme këto grupet në WhatsApp, që janë të komunikimit të përditshëm dhe të menjëhershëm të çfarë lloj problematike. Sigurisht që nuk jo problematikave individuale, ato janë gjithmonë në privatësi. Por që gjërave të tilla, për shembull komunikimi i rregullores bëhet në mënyrë në grup. Zonja Imiraj, ne në fakt jo vetëm në hapësirën e këtij programi, por në tërsi diskutojmë shpeshherë problematika për fatkeq abuzime që shkojnë drejt nxënësve, drejt të miturve etj etj. Por meqense po flasim për etikën e veshjes dhe shpeshherë të gjithë ngrenë teorinë që veshja mund të jetë një sinjalizues provokues, por nëse ka një vendosje të një uniforme dhe qëndrimit strikt të mbajtjes së kësaj uniforme, ai bën më të sigurta nxënësit në përshkolla? Duhet i referohemi në një studimi në lidhje me këtë, unë thjesht mund të shpreh një opinion timin. Po, patjetër. Atëherë unë mendoj se nuk është mund të deri diku mund të parandaloj diçka, domethënë sepse veshja është komunikim. Dhe nëpërmjet veshjes, ai nxënës që e ka bërë një veshje të caktuar komunikon edhe mesazhe nëpërmjet veshjes tek grupi ku ai bën pjesë. Sigurisht që po. Dhe deri diku mund të parandaloj apo të zvogloj masën e sjelljeve të padëshiruar në shkollë. Por sigurisht që ne nuk mund themi që ka një mbrojtje 100% ndaj fenomeneve të ndryshme apo ngjarjeve të ndryshme që mund të ndodhin në shkollë. Aty pastaj ka rol edhe edukimi në fusha të tjera. Mirë, ne kemi mbritur pothuajse në kohën limit për shkak të reklamave, do të ndjekim një blok të shkurtër reklamash, do të kthehemi sërish në studio për të njëjtën temë me dy pyetje të fundit. Jemi rikthyer në studio sërish, jemi në një intervistë me mësuesen Valbona Imeraj dhe jemi duke folur pikërisht për kodin e veshjes në shkolla, qofshin ato në ciklin e ulët apo edhe në gjimnaze. Megjithatë, ju përmendët pak më parë që e keni eliminuar për shkak të pamundësive ndonjëherë uniformën klasike të nxënësit nga frekuentimi i tyre në shkolla. Megjithatë, mos do të ishte më mirë ta kishin këtë uniformë sepse nëse do ta kishin, patjetër që do të ndiheshin më pak të rrezikuar edhe gjatë kohë si nuk do t'jenë në bankat e shkollës. Pra, shpesher ka gjimnazist të cilët ne edhim shumë mirë që mbasi mbarojnë orët mësimore, kanë filluar të frekuentojnë lokalet, mund të pinë një kafe, mund të dalin me shoqërinë. Mos do t'ishte më mirë që kjo lloj uniforme të ishte edhe një lloj statusi për ata për t'i mbrojtur në rrugët e kryeqytetit? Un me sa di gjimnazet vazhdojnë që ta mbajnë uniformën. Dhe shoh i kam aty përballë shkollës tonë është edhe shkolla gjimnazi Petronini Luarasi, edhe un i shoh nxënësit e kësaj shkolle gjithmonë me uniformë edhe gjatë periudhës së dimrit edhe tani që janë ngritur temperaturat, kështu që besoj se është e vlefshme kjo që thoni ju. Është një mbrojtje, sepse i thot tjetër që shikon se unë jam nxënës, jam adoleshent ose adoleshente. Kështu që besoj që po, deri diku mbron uniforma. Megjithatë, edhe po ti referohemi pak klasës së 8, të 7 apo qoftë edhe asaj të 9, duket sikur adoleshenca tashmë është afruar pak me moshën, edhe duket sikur kanë një zhvillim të menjëhershëm, qofshin çunat apo edhe vajzat. Pra mos do të ishte edhe ne jemi përballur me një gjë të tillë në arsimin fillor. Adoleshenca fillon shfaqet që nga mosha 9-10 vjeç fillojnë fëmijët që të kenë disa tendenca të para
të kësaj sjellje. Me gjëra të mbetet për të parë. Pavarësisht se tendenca edhe në vendin tonë është të shkojmë drejt emancipimit, zhvillimit teknologjik, informacioneve më të shpejta, më të reja etj. Etj. Sërish në të njëjtat kushte mbetet edhe bullizimi, edhe kryesisht vjet re në përshkolla. Mbajtja e një uniforme do t'i krijonte më shumë vetbesim apo do të cënonte më së shumti dinjitetin e nxënësve nëse kemi parasysh bullizimin që bëhet? Bullizimi është një fenomen i cili unë mendoj se ka lidhje me mbajtjen e uniformës brenda në shkollë. Është një lloj abuzimi që jo specifikisht me atë, por a do të ndikonte në një farë kuptimi? Për shembull, një nxënës apo një fëmijë që është pak më i shëndosh se pjesa tjetër e masës, ndoshta duke mbajtur uniformën, vën në një farë kuptimi dinjitetin e tij që të mos bullizohet edhe më shumë për shkak të pamjes apo të shëndetit të tij etj etj. Nuk e di nëse, nuk jam e sigurt nëse këto të dyja kanë lidhje si faktor, domethënë shkak pasoj. Nuk e di nëse mund dhe të ketë lidhje. Por unë mendoj që mbajtja uniformës që në kohë të hershme, le të themi ndikon mbase pak për, jo për mirë në zhvillimin e personalitetit të fëmijës, sepse fëmija në shkollë shpenzon një kohë shumë të rëndësishme të jetës vetë, dhe ai ka nevojë që së bashku me elementë të tjerë të zhvillimit të personalitetit, ai të zhvillojë edhe pamjen e tij të jashtme, këtë komunikimin me botën nëpërmjet veshjes. Kështu që unë mendoj që është e rëndësishme që ai të lihet që të eksperimentojë dhe të gjej stilin e vet, të gjej mënyrën se si ai do të flasë me botën nëpërmjet veshjes. Si do të komunikojë? Po, është shumë e rëndësishme. Këto janë vite të cilat nuk vijnë më kurrë në jetë, dhe janë vite të shumë të rëndësishme të zhvillimit të personalitetit. Por sigurisht thash që është institucion, duhet të ketë kufizime, absolutisht jam të shumë dakord. Megjithatë, pritet që të përmbyllet një vit akademik shumë i rëndësishëm, është një post vit i cili vjen nga një periudhë shumë e vështirë që ne kaluam, siç ka qenë pandemia, nga studimi online. Presim që të bëhen këto testet e tre mujori, për ta përmbyllur dhe për filluar sërish në shtator. Do të ketë ndryshime, do të jemi në të njëjtat ujëra që ka procedurë arsimi deri në këto momente? Ka disa zhvillime të reja në kurikul, disa përmirësime, të cilat unë i pash si shumë pozitive, që na ndihmojnë për të lehtësuar punën tonë, për të qenë edhe më të saktë në vlerësimin e nxënësit apo në zhvillimin e pjesëve të ndryshme të kurrikulës. Për këto jemi lajmëruar që tani, jemi lajmëruar edhe për strukturën e vitit shkollor të ri që do të vijë, 22-23. Këto jemi informuar deri tani, domethënë për këto lloj zhvillimesh të reja. Gjë tjetër për momentin nuk kemi në dieni. Ju falenderojmë shumë që ishit me ne në studio. Faleminderit edhe ju që më ftuat. Faleminderit. Ndërkohë tashmë do të shkojmë në një intervistë shumë speciale Matilda, duket sikur janë të pakta pikërisht ato vajza, femra të cilat konsiderohen DJ. Dhe eksperimentojnë edhe me lukun e tyre, Flori. Dhe për çfarë bëhet fjalë? Bëhet fjalë për një speciale të përgatitur nga gazetaria jon Gerta Gixhari, një bisede këndshme mes çiftit DJ Miss Rose dhe Stone.